Auto Service Trainer dhe Hansaplex. Në TETOVE përball USHT-s në lagjen jashtë Vardarit gjendet Auto Service Trainer dhe Hansaplex, ku me staf profesionist bëjnë diagnostifikimin, servisimin e gjitha veturave, si dhe gjitha punët automekanike. Njëherit bën erecentrimin e disqeve të frenave me makineri të përsosura. Në kuadër të firmës Trainer Auto Service, paralel funksionon edhe Hansaplex, i licencuar për prodhimin e gjitha gypave hidrolik për vetura, traktor, ekskavator e gjitha makineri të rënda, si dhe gypa hidrolik për riparte industriale, fabrika e tjerë. Hansaplex për gypat hidrolik 24 orë në shërbimin tuaj. Auto Service Trainer dhe Hansaplex, partner të besueshëm për punët që ofron.